Një nga sfidat e kamëndshme të sektorit të AAP-s në Kosovë është mospërputhja e arsimit profesional me kërkesat e tregut të punës. Bashkimi Evropian e ka mbështetur në vazhdimësi zhvillimin e kapaciteteve, mjeteve dhe qeverisjes në AAP për të kapërcyer këtë sfidë. Qëllimi i ESVET Pro është që të mbështes komponentët më thelbësor të reformës në AAP, duke u fokusuar në përmirësimin e strukturës dhe performancën e ofertës së AAP-s në Kosovë, dhe të kontribuaj në zhvillimin e arsimit që bazohet në cilësi, në përputhje me praktikat më të mira ndërkombëtare. Bazuar në nismat tashmë të suksesshme në Kosovë dhe duke përfituar nga përvoja e LuxDev në këtë sektor, projekti synon të arrijë objektivat nëpërmjet tre komponentëve. Fokusi i komponentit të parë është mbështetja e tre shkollave të përzgjedhura përmes azhurimit dhe zhvillimit të standardeve të profesionit, kurrikulave dhe materialeve mësimore. Zbatimit të një sistemi të ri të menaxhimit të shkollës, trajnimit të mësimdhënësve, ofrimit të pajisjeve për punëtori dhe zbatimit të mekanizmave të rinj të kostos dhe menaxhimit të mjeteve financiare. Komponenti i dytë synon të mbështesë Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës në krijimin dhe zbatimin e një sistemi nacional për gjurmimin e të diplomuarve. Ky sistem do të siguroj të dhëna për ta matur cilësinë e ofertës së AAP-s në përmjet të diplomuarve gjatë tranzicionit të tyre nga shkolla në punësim. Për Kosovën, ky është një hap drejt për afërimit të AAP-s në standardet e BE-s. ESVET Pro po ashtu po angazhohet në krijimin e një sistemi të njohës së mësimit paraprak në nivel vendi në profesionet më të nevojshme. Për një sistem efektiv, projekti do të ofrojë asistencë teknike për Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës, për Autoritetin Kombëtar të Kualifikimeve, Agjencinë e Punësimit të Kosovës, si dhe institucione tjera. ESVET Pro do të promovojë në NJMP-n tek aktorët kryesor, ofruesit potencial të NJMP-s, kandidatët e ardhshëm dhe publikun e gjerë nëpërmjet zhvillimit të veglave online, ngritjes së vetëdijes dhe trajnimeve. ESVET Pro financohet nga BE-ja nëpërmjet IPA 2018. Si pjesë e mbështetjes së vazhdueshme të BE-s për promovimin e arsimit cilësor dhe mësimit gjatë të rjetës për të gjithë në Kosovë.